jeni me lajmet qëndrore në Tribuna Channel, me ju sonte Arlinda Sejda. Mirëmbrëma të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve qëndrore në Tribuna Channel. Për fillim, ju njoj me titujt kryesor. Kuvendi i Kosovës do t'i rikthehet punës me temat të nxehta. Kryeministri do të raportoj për marrëveshjet e Brukselit. Qeveria vendos t'i paguaj një pjesë të administratës në mënyrë retroaktive për 9 muaj rresht. Nxit pakënaqësi me zyrtarve. Refugjatët nga Siria e Afganistani nuk qëndrojnë në Kosovë. Kosova nuk ka kapacitete për të mbajtur shumë të pastre. Ska reciprocitet me të drejtave që kanë komunat me shumicë sërbe në Kosovë dhe atyre me shumicë shqiptare në Serbi. Vijnë reagime. Deputetët e kuvendit do të mund të informohen për 4 marrëveshjet e arritura në Bruksel në mes të Kosovës dhe Serbisë, qysh në seancën e parë të sesionit vjeshtor, e cila pritet të mbahet pas datës 15 shtator. Valon Murtezaj, këshilltar për marrëdhënie me jashtë, ka thënë se qeveria është e gatshme që t'jap detaje për të secilën marrëveshje të arritur me 25 gusht. Kuvendi i Kosovës do të informohet për të 4 marrëveshjet e arritura në Bruksel më 25 gusht. Këtë ta bëj vetë kryeministri Isa Mustafa në seancën e parë të kuvendit gjatë muajt shtator. Seanca e parë pritet që të mbahet në javën e 3 të shtatorit, pasi që deputetët ndodhen në pushim vjetor deri më 15 të këtij muaji. Valon Murtezaj, këshilltar për marrëdhënie me jashtë i kryeministrit Isa Mustafa, ka sqaruar përmes telefonit për Tribuna Channel se qeveria është e hapur që në seancën e ardhshme të kuvendit të prezantojë në detaje marrëveshjet e arritura. Në seancën e parë të sesionit vjeshtor, qeveria do të informojë për marrëveshjet. Të gjithë deputetët do të kenë mundësi për debat, si dhe do të marrin sqarimet e detajuara lidhur me marrëveshjet nga kryeministri, ka sqaruar Murtezaj. Ai më tej ka shtuar se marrëveshjet do të aprovohen me dekret të qeverisë. Kurse për marrëveshjen për asociacionin, qeveria do të drejtohet gjykatës kushtetuese për të siguruar nga organi më i lartë kushtetues që marrëveshja është në përputhje me kushtetutën e vendit. Ai nuk ka dhënë ndonjë afat se kur qeveria do të ratifikojë marrëveshjen e as kur mund që marrëveshja për asociacionin të shkojë në gjykatën kushtetuese. Partitë opozitare kanë kërkuar që këto marrëveshje të shkojnë në kuvend e jo të ratifikohen me dekret qeveritar. Por Murtezaj ka thënë se kuvendi do të informohet për marrëveshjet, nga se qeverisë nuk i duhet aprovimi i tij, sepse marrëveshjet janë të nënshkruara në nivel të lartë, pra të kryeministrave të Kosovës dhe atij të Serbisë. Marrëveshja për telekomunikacionin, ajo për energjinë dhe marrëveshja për heqjen e barikadës mbi lumin Ibër pritet të publikohen gjatë javës së ardhshme. Aktualisht ato gjenden në përkthim në dy gjuhët zyrtare të vendit. Në webpaqen e zyrës së kryeministrit Isa Mustafa është publikuar vetëm marrëveshja për formimin e asociacionit të komunave me shumicë sërbe, ndërsa tri marrëveshjet e tjera, ajo për energjin, telekomunikacionin dhe heqen e barikadës mbi lumin Ibër nuk janë publikuar ende. Marrëveshjet janë duke u përkthyer dhe sa po të jetë verzioni final zyrtar do të publikohen. Kjo është çështje ditësh, ka thënë për Tribuna Channel Arban Abrashi, zëdhënës i qeverisë. Qeveria e Kosovës tashmë ka dërguar tekstet e marrëveshjeve për përkthim zyrtar në dy gjuhët zyrtare. Pas kësaj, tekstet zyrtare të marrëveshjeve bashkë me kërkesën e qeverisë për të informuar kuvendin do të procedohen në kuvendin e Republikës së Kosovës, ka thënë Abrashi përmes postës elektronike. Ai më tej ka shtuar se marrëveshjet e arritura në Bruksel janë në përputhje të plotë me ligjet dhe kushtetutën e Republikës së Kosovës. Ato do të fuqizojnë suverenitetin e shtetit të Kosovës dhe janë mbështetur fuqimisht nga partnerët strategjik të Kosovës, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian. Me këto marrëveshje, Kosovës i është hapur perspektive fuqishme integruese në strukturat euroatlantike, në organizata ndërkombëtare dhe në Kombet e Bashkuara, ka vlerësuar Abrashi. Janë marrëveshjet e nënshkruar në Bruksel ato që janë marrë si pretekst nga lëvizja vetëvendosje për ta kritikuar kryeministrin Mustafa. Mbledhja 21 e këshillit të këtij subjekti u hap me akuza se Mustafa po e bën tjetërsimin e pronës si dhe buxhetit të Kosovës. Kryetari i lëvizjes Visari Meri ka thënë se me zajednicën po ndahen resurset dhe në këtë aspekt kjo gjë po vazhdon ende duke u thelluar. Por vetëvendosja nuk u tregua e hapur për pjesën tjetër të punimeve.
Lëvizja vetëvendosje ka mbledhur këshillin e përgjithshëm, por zhvillimet e këtij këshilli nuk u lejuan të përcillen nga mediat, vetëm kur foli kryetari i partisë nuk kishte pengesa. Evisar Ymeri, kur e mori fjalën, nuk ngoroi që të akuzoj kryeministrin e Kosovës Isa Mustafa për tjetërsimin e pronës dhe buxhetin e Kosovës. Këta politikanë dhe negociatave me Serbinë, konkretisht Isa Mustafa, Hashim Thasi, Edita Tahiri, janë mohuesit kryesor të Republikës së Kosovës. Në raport me pronën, raport ky themeltar i shtetësisë, qeveria e Kosovës ka lëvizur nga faktit, i cili thotë që prona pa diskutueshëm është e Republikës së Kosovës, në opinion, që thotë se ne mendojmë se prona është e jona, mirë po kjo nuk është mendimi i vetë. Kjo është rruga drejt negociatave për pronën. Dhe kjo në të vërtet ka qenë rruga gjatë të negociatave. Që prej se kanë filluar ato, në secilën marrëveshje të arritur, atë të diskutuar Republika e Kosovës është kontestuar vazhdimisht. Në këtë mbledhje, kryetari i vetëvendosjes ka thënë se nuk ka zhvillim të Kosovës pa një trepçë të zhvilluar, si dhe nuk ka industrializim të vendit. E kemi parë për 16 vite se sikur nuk punon trepça, nuk mund të punoj as Kosova. Se sikur mbetet e ndarë Kosova, mbetet e ndarë edhe trepça. Nuk ka industrializim të vendit, as energji e as bujqësi pa liçenin e ujmanit. Ymeri ka folur edhe për investimet. Në këtë rast ka thonë se në Kosovë nuk ka treg të sigurt për investime. Sipas tij, uzurpimi i formalizuar i resurseve dhe fragmentarizimi i tregut po e pamundson zhvillimin. Me zajednicën, siç ka thënë ai, po ndahen resurset, si infrastruktura, energjia, telekomunikacioni, por edhe tregu. Kryetari i vetëvendosjes ka deklaruar se edhe valës po ja zvoglojnë tregun. Në mbledhje të këshillit kanë qenë të pranishëm figurat udhëhecse të këtij subjekti. Derisa vetëvendosja nuk i ka kursyer kritikat ndaj kryeministrit Isa Mustafa, ai ka zgjedhur që të mos u kundër përgjigjet si rëndom. Në vend të kësaj, Mustafa ka shkruar për peshën e vendimeve që janë marrë si vjet. Ai e ka cilësuar vitin 2015 si vit të sfidave. Kryeministri i vendit Isa Mustafa ka thënë se viti 2015 është viti sfidave dhe i vendimeve të mëdha, duke filluar nga vendimi për dhomat e veçanta të gjykatës speciale, shënimi i kufirit me Malin e Zi, dialogimi dhe arritja marrëveshjes së parë të parimeve për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë. Përmes një postimi në Facebook, shefi i qeverisë ka paralajmëruar se në ditët në vijim janë në kërkim të mënyrës më të mirë për ta përmbyllë çështjen e transformimit të FSK-s në forcë mbrojtëse të vendit. Sipas tij, janë këto çështje të cilat konsumojnë shumë energji dhe përqendrim të qeverisë, krahas fokusimit në drejtimin me prioritet të zhvillimit ekonomik, punësimit dhe uljes së varfërisë. Reformat fiskale, sipas kryeministrit, kanë krijuar balancet e nevojshme në këtë fazë për të nxitur investimet, përmes lirimit nga tatimet doganore dhe të vëshën nga importi i makinerisë, pajisjeve teknologjike e informatike, lëndës së parë cila nuk prodhohet në vendin tonë. Mustafa tha se do të kenë efekte sociale të lehtësimi i shportës së konsumit për familjet me të ardhurat të ulta dhe të mesme, ndërka që mbajnë stabilitetin buxhetor. Kryeministri ka shkruar edhe për marrëveshjen e arritur me Fondin Monetar Ndërkombëtar. Me këtë rast ka thënë se kjo marrëveshje do të mundësojë që në 4 vite të ardhme të rikonstruktohet e kurudha e cila do të zbresë dukshëm koston e transportit dhe do të jetë në shërbim të udhëtarëve dhe ekonomisë. Mustafa ka specifikuar edhe ligjin për faljen e borxheve dhe ligjin mbi garantimin e kredive për bizneset. Gjatë këtij muaji, sipas tij, në qeveri do të procedohet ligji mbi investimet strategjike. Ligj ky që për herë të parë trajtohet në vendin tonë. Për shumë zyrtar të qeverisë, rroga e shtatorit do të jetë shumë herë më e lartë se ajo që kanë marrë në gusht. Ata do të paguan në mënyrë retroaktive për 9 muaj me paratë e fondit për kuadro. Nëpër ministri është duke bërë luftë për të futur në lista për sa kohë që sindikalistët e shohin këtë fond më shumë si diskriminues se sa motivues. 10 zyrtarë që punojnë nëpër ministri do të shpërblehen nga qeveria me ekstra paga në emër të nevojës që ka shteti për ta. Të përzgjedhurit do të paguhen në mënyrë retroaktive për 9 muajt që nuk i kanë marrë bonusët e fondit për kuadro, që ndryshe njihet edhe si fondi i trurit. Ndonë se ishte paralajmëruar ndalimi këtij fondi, si vjet ai vetëm është zvogëluar. Për dallim nga vitet e mëhershme kur shuma e fundit ka qenë milionëshe, këtë vit është 500.000 euro. Si rrjedhoi ndryshe nga vitet e mëhershme, kur të përzgjedhurit kanë marrë nga 800 deri 1.800 euro, si vjet ata do të marrin prej 100 deri 500 euro. Nga administrata publike thonë se fondi për kuadro
Për këtë vit është rregulluar më ndryshës sa viteve të kaluara, duke shtuar se ende nuk dihet numri i personave që do të jenë përfitues të këtyre shtesave, pasi që kjo sipas tyre do të bëhet nga ndarja që do të bëjnë ministrit. Mirpo, kundër këtij fondi shprehen sindikate pavarur e administratës së Kosovës, duke thonë se në momentin kur edhe ka hyrë në fuqi ligji mbi pagat dhe është përcaktuar ligji mbi pagat e nënpunësve civil, fondi për kuadro është dashur të pushojë se ekzistuare. Ndue Kala, i kryetari sindikatës së pavarur të administratës së Kosovës, tha se fondi për kuadro ka krijuar shqetësim të madh tek shërbyesit civil, duke shtuar se ky fond është i paqartë dhe enigmatik. Edhe ka krijuar një shqetësim shumë të madh të shërbyesit civil, sepse ne nuk kemi informacione se kush e thith këtë fond. Kjo qeveri e tashme, tashe Sako, e ka mbyllë këtë një farë formët, e ka mbyllë, e ka stopua, që ka po di, të regonë se diçka nuk është në regullë. Maher Jak Gjilar, Ministri Administratës Publike, ta se ende nuk dihet numri personave që du të jenë përfitues të këti fondi, por se kjo si pas ti, du të përcaktohet nga vetë përzgjedhja institucioneve. Kufizimi është bërë tjetë prej 100 euro deri 500 euro, por ajo prapë vlerësohet nga ulecit e institucioneve. E pikërisht për këtë, burime të brendshme të Tribuna Channel mësojnë se në përministri është duke u luftuar se kush do të jetë pjesë e këtyre listave. Mirë po Jak Gjilar thotë se fondi shpërndahet vetëm për të motivuar punëtorët. Kjo është qëllimi që të motivizon njerës, të kryet një motivizimi sa i përket punës. Fondi për kuadro është ndërprerë që nga 14 janari këtij viti marrëzhytimin se ky fond rishqyrtohet që të jetë në përputhje edhe me legjislacionin për shërbimin civil, por edhe me ligjin për menaxhimin e financave publike. Ndryshe nga vendet e tjera të Ballkanit, të cilat janë duke u përballur me val të madh emigrantësh, Kosova nuk shihet si vendi i dëshiruar për refugjatët. Sirianët dhe afganët e shfrytëzojnë Kosovën vetëm sa për të arritur në Evropë. Pozita gjeografike e Kosovës hap mundësinë që refugjatët sirian, të cilët ja kanë mësyer shteteve të Evropës, të shfrytëzojnë territoret të Kosovës për të arritur në BE. Megjithatë, refugjatët nuk qëndrojnë asnjëherë më shumë se një muaj në Kosovë. Kjo për shkak se ata nuk e kanë për qëllim Kosovën, por e shfrytëzojnë atë vetëm për të arritur në shtetet evropiane me kushte më të mira ekonomike. Kështu ka deklaruar Valon Krasniqi, drejtori Departamentit për Shtetësi, Azil dhe Migracion. Sipas tij, deri më tani janë 6 refugjat azil kërkues në Kosovë. Parasysh kryesisht të zhvillimit ekonomik, ata qëllimin kryesor kanë të shkojnë në vendet e zhvilluara të Bashkimit Evropian, që është Gjermania, Saudi, Austria dhe vendet tjera, ndërsa territoret tona i shfrytëzojnë si tranzit për të shkuar në vendin e destinacionit. Ndërsa Kosova nuk bën pjesë në të ashtequtën rrugë e Ballkanit për migrantët. Është një karakteristikë e Zekuzit që nuk qëndrojnë gjatë në Kosovë. Dhe më thonë, më shumë të qëndrojnë një muaj, tri javë. Drejtori i migracionit po ashtu ka shpjeguar mënyrën se si funksionon qendra strehuese për azil kërkues e cila ndodhet në Magure. Ne kemi qendrën për azil kërkues, në cila ka kapacitet të akomodej deri në 100 persona. Qendra për azil kërkues ndodhet në Magure, është të standardeve europiane, dhe më thonë, kushtet në jetesis këtë qendrë janë shumë të mira. Ne kemi mundësi pak më të limituara për sa përket pranimit të numër të madh të refugjatëve, megjithatë po përcjellim zhvillimin dhe po i përgatitemi me institucionet tjera që në rast se ka ndonjë fluks të arrim ta menaxhojmë në mënyrën më të mirë mundshme. Refugjatët më të shpesht janë ata nga Afganistani, Pakistani, Palestina, Algjeria, Iraku, si dhe Siria kohëve të fundit. Lugina e Preshevës vazhdon të mbetët e anashkaluar nga institucionet në Kosovë dhe Shqipëri, por edhe nga bashkësia ndërkombëtare. Serbia mundohet që të shmangë çfarë do paralelizmi të drejtave të shqiptarve në Lugin të Preshevës me ato të sërbëve në Kosovë. Dhënia e të drejtave komunave me shumicë serbe në Kosovë nuk është kushtëzuar nga autoritetet e Kosovës me dhënjen e të drejtave të njëjta komunave me shumicë shqiptare në Serbi. Për rjedhoj,
Lugina e Preshevës vazhdon të mbetet e anashkaluar nga politika e dy shteteve me shumicë shqiptare. Deputeti shqiptar në kuvendin e Serbisë, Shaib Kamberi, thotë se kuvendi i këshilltarëve të Luginës së Preshevës, në të cilin janë të përfshirë të gjitha partitë politike shqiptare, kanë krijuar një dokument që nga 2006-ta, kur kanë kërkuar të drejta reciproke me serbët e Kosovës, dhe këtë dokument e kanë dërguar disa herë tek institucionet në Kosovë dhe Shqipëri, por edhe tek përfaqësuesit diplomatik. Përveç përkrahjeve verbale nuk është bërë asgjë më tepër. Kërkesat tona janë për të drejtat individuale dhe kolektive të cilat janë të garantuara me standardet ndërkombëtare. Është absurde situata në të cilën Serbia kërkon të drejta mbi të gjitha standardet për pakicën e vet në Kosovë, duke na muhuar ne edhe ato të drejta që janë të garantuara në Serbi. E mos të flasim për standardet ndërkombëtare. Analisti Nejmedin Spahiu thotë se dy shtetet ëmb të Luginës së Preshevës janë shtete të dobta, ndërsa Serbia ka të paktën një ndikim rajonal. Por, Spahiu shton se reciprociteti i parë duhet të bëhet me çështjen e përdorimit të gjuhës. Mendoj që Kosova do duhet që thjesht ta revidonte këtë nën kushtetues dhe ta kufizonte përdorimin e gjuhës serbe vetëm në komunat ku ka shumicë serbe. Ne po kërkojmë që shqiptarët në Preshevë me pas një të drejta siç kanë serbët në Kosovë. Mirë po, shikoni sa jap shteti Serbisë për serbët në Kosovë. Shaib Kamberi thotë se Serbia po mundohet të shmangë çfarë do paralelizmi të drejtave të shqiptarëve në Luginë të Preshevës me të drejtat e serbëve në Kosovë. Zgjidhja më e drejtë afatgjate për stabilitetin e rajonit është krijimi standardeve unike për të drejtat kolektive që do të vlejnë për të gjithë. Kjo që po ndodh me të drejtat e serbëve, të krijimit të pakicave të privilegjuara me mundësi të keqpërdorimit të drejtave që po i jepen, mund të eskaloj edhe më tepër situatën. Kamberi konsideron se çështja e Kosovës dhe raportet e Serbisë me Shqipërinë mund të jenë pengesë e integrimit të Serbisë në BE dhe kështu të kërkojnë të drejta më shumë për Luginën e Preshevës. Autoritetet maqedonase ende nuk i kanë dorëzuar mjekësisë ligjore në Prishtinë raportet e autopsisë për të vrarët shtetas të Kosovës në përleshin armatosur në lagjen e trimave në Kumanov. Pritet që prokuroria e shtetit të hetoj vrasjet pas marrjes së raportit final nga mjekësia ligjore. Po bëhen 4 muaj që kur departamenti mjekësisë ligjore në Prishtinë ka marrë trupat e 9 të vrarëve shtetas të Kosovës në konfliktin armatosur në lagjen e trimave në Kumanov. Mirë po asate asaj dite nuk janë marrë raportet autopsisë nga Shkupi për të vrarët në konflikt. Raportet autopsisë do t'i shërbenin mjekësisë ligjore në Prishtinë për krahasim para hartimit të raportit final që do t'i dorëzohej prokurorisë së shtetit. Me gjithë para lajmërimet se hartimi i raportit ishte çështje javësh, po bëhen muaj që ende nuk dihet asgjë për dyshimet e ngritura nga mediet, se në mesin e 9 të vrarëve, ka të masakruar deri në shpërfytyrim dhe nëse ndonjë prej tyre është vrarë dhe masakruar pasi është kapur i gjallë. Tribuna Channel ka provuar të marrë një përgjigje nga ambasada e Kosovës në Shkop rreth marrjes dhe dorëzimit të raporteve të autopsisë autoriteteve në Kosovë, por nuk ka marrë asnjë përgjigje. Edhe Arsim Gërxhaliu nga mjekësia ligjore nuk i është përgjigjur interesimit të Tribuna Channel nëse ka marrë raportet nga autoritetet maqedonase dhe kur do t'i dorëzohet raporti final prokurorisë së shtetit. Këshilli për mbrojtjen e të drejtave të njeriut kishte kërkuar që raporti autopsisë të bëhet publik dhe për t'u ditur publikisht e vërteta e vrasjeve. Përleshja armatosur në Kumanov la 18 të vrarë, 8 polec dhe 10 pjesëtar të grupit armatosur, 9 prej tyre shtetas të Kosovës. Aktualisht, Maqedonia është duke u angazhuar në dalje nga kriza përmes një marrëveshjeje të arritur ndërmjet liderëve të partive më të mëdha. Në rajonin e Pejës, në orët e vona të ditës së shtunë, është plagosur një pjesëtar i policisë së Kosovës. Tashmë ai është jashtë rrezikut për jetë. Plagosja e tij ka ardhur gjatë shkëmbimit të zjarrit mes dy të dyshuarve. Rasti është kualifikuar si vrasje në tentativë. Në orët e vona të së shtunës në radav së Pejës është plagosur Arbendat si pjesëtar i policisë së Kosovës. Polici dëshohet të jetë plagosur nga një shethas i Shqipërisë me inicialet AMN nga Tropoja. Polici tashmë është jashtë rrezikut për jetë. Këtë ka bërë të ditur vet ai përmes rrjetit social Facebook. Daci e ka falendëruar Zotin që kishte fat dhe ka sfiduar vdekjen. Ai e ka cilësuar mbetjen në jetë si rilindje për të. Ndërsa pas sulmit, ende nuk ka ndonjë konfirmim të sakt lidhur me motivet e kësaj ngjarje.
Zëdhënësi policisë së Kosovës për rajonin e Pejës, Gjevat Ibraj, për Tribuna Channel, ka thënë se për momentin nuk mund të jap detaje lidhur me rastin, por si pas ti, të gjitha informata do të bëhen publike pas raportit të përgjithshëm. Informata nuk ja dhënë nga qendra e policisë në Prishtinë. Alianca për Ardhmërinë e Kosovës vlerëson se policia e Kosovës është njëra prej shtyllave më të rëndësishme të shtetit. Kjo parti thotë se vizioni i saj është që policia e Kosovës të bëhet lider në rajon, sidomos në luftimin e korrupsionit, krimit të organizuar, terrorizmit dhe shërbimin ndaj qytetarve, dhe ky vizion kërkon ndërmarrjen e veprimeve reformuese për mirësimin e infrastrukturës ligjore, mbështetjen më të madhe financiare dhe në pajisje teknike si dhe në miratimin e pakos sociale për zyrtarët policor. Në përvjetorin e 16 të policis, AK kujton policët e rënë në detyrë dhe shprej nevojën e mbështetjes së familjeve të tyre si dhe mbështetjen e policëve të lënduar në detyrë. Në një komunikat të kësaj partie thuhet se sfidat e sigurisë në nivelin global e rajonal shtrojnë domosdoshmë e forcimit dhe profesionalizmit të policisë së Kosovës, duke shëndruar atë në një garant të fort të ruajtjes së rendit dhe të qetësisë publike. Ndalimi i financimit nga shteti i komuniteteve fetare ka bërë që Bashkësia Islame e Kosovës të kërkoj që kynen të hiqet nga ligji i ri që është në procedim, apo të ndryshohet që të paktën nuk do të ndalonte financimin e komuniteteve fetare. Financimi i bashkësive fetare ka ngjallur shumë kundërshtim ndaj projekt ligjit nga Bashkësia Islame e Kosovës. Kjo e fundit kërkon që projekt ligji i ri mbi lirit fetare të mos e përmbaj nenin i cili ja ndalon qeverisë që të financoj komunitetet fetare. Sepse nuk ka hije në ligj me paramenduti pas 10 viteve që ka mendohë. Por në qësi, i pëtë Kosovë, qeverisë mundësia me financu bashkësi fetare. Pse atërës po ja mundëson para prakisht një gjatë atil që absolutisht nuk ka nevoj. Letë mos ketë nevoj edhe me fut se do t'a financoj. Dakord. Regjepi kërkon gjithashtu që të regulohet të nejnë i cili ka të bëj me kërkimin e logarisë financiare nga qeveria Kosovës. Draft ligji i parapam për të kaluar në kuvend për miratim, e parashih që qeveria nuk i financot bashkësit vetarë. Dhe në të njëjtën kohë, nga qeverit, nga bashkësit vetare, kërkon që ato detyrimisht të raportojnë qeverisë për financat e tyre. Profesorin e Universitetin e Prishtinës, Milazim Krasniqi, mendon se tek çështja financimit të komuniteteve fetare duhet të gjendet një zgjidhje në bazë të specifikave të komuniteteve. Bashkësia Islame e Kosovës duhet që të mos i ndalohet financimin nga shteti. Kisha ortodokse serbe dihet që ka një hierarki, një strukturë e cila financohet nga qendra e kishës ortodokse serbe dhe nga shteti serb. Në anën tjetër, kisha katolike sigurisht që është pjesë e hierarkisë të Vatikanit dhe gjithë infrastrukturën e saj dhe ajo financohet, monitorohet, mikqyret dhe dizajnohet nga Selia Shejt. Bashkësia Islame në këtë rast është përjashtim, sepse ajo nuk ka një qendër nga cila do të financohet. Krasniqi mendon se pavarësisht se nga i marrin fondet bashkësit vetare, duhet të ketë një transparencë financiare edhe para shtetit, por edhe para besimtarve që të shmangin forma deviante të financimit dhe kishpërdërimit të fondeve. Që nga pranvera e këti viti, Biblioteka Hifzi Sulejmani është para partë është vendosët në objektin e ri në Lagjën Dardania, por kanë kaluar muaj të tërë e objekti i ri bibliotekës nuk është hapur për lexuesit, të cilët ende po shfrytëzojnë objektin e vjetër të kësaj biblioteke, edhe pse nuk i plotëson kushtet minimale për lexim. Të gjitha këto pako të mbushura me libra në bibliotekën Hifzi Sulejmani në Prishtinë kanë mbetur pa u ekspozuar pasi që po presin të zhvendosin objektin e ri në Dardani, e cili ende nuk është në funksion edhe pse ishte para par të hapet qysh në pranverë. Kjo bibliotekë viteve të fundit për shkak të vjetërsisë së objektit ka pasur probleme të shumta në zhvillimin e veprimtarisë së saj. E gjithë kjo sipas shefes së bibliotekës Hifzi Sulejmani Fatime Mehmetaj,
po ndodhë si pasojë mungesës së hapësirës për vendosjen e titujve të rinj. Objekti i ri është në përfundim e sipër, janë disa pengesa. Ne jemi të gatshëm me kalu në objektin e ri, kur të ndodhë që të na thuhet, sepse kemi filluar edhe të përgatisim librat, pasi që nuk kemi mundësi me i vendosë në rafte, ne i përpunojmë librat dhe përsëri i vendosim në pako, duke pritur momentin kur të dalim në objektin e ri, që është një objekt jashtëzakonisht me standarde evropiane, që i plëson gjitha kushtet, gjitha kërkesat për një bibliotek, atje ka hapsir edhe për lezues, edhe për vendosjen e librave, edhe për aktivitetet tjera. Mehmeta i ka thënë se ndonë se numri i lezuesve është i madh, hapsira për ta në këto objekte vjetër nuk është e mjaftueshme. E në anën tjetër, kryetari i komunës së Prishtinës Shpenda Meti, vonesën në zhvendosjen e bibliotekës në objekt të ri e ka arsyetuar me problemet që i kanë dalë kompanisë që ka kryer punimet. Para 2-3 viteve apo kur është përzgjedhur, sepse nuk e ka përfunduar punën mirë dhe për shkak se nuk e ka bërë punën mirë, kanë mbetë disa prishje në podrum, na spari e kemi pastruar nga uji, kemi lidh me termokos, pra do të ketë ngrohje qendrore. Tash na kanë mbet disa punë të cilat nuk i kanë përfunduar që janë në tenderim e sipër. Ne edhe ja kemi tërheq atë sigurimin si penalti që është kur nuk i përfundon punët dhe thjesht zyrtar nuk mund ta bëjmë pranimin teknik pa u përfunduar disa pjesë në podrum që kur ta bëjmë përurimin me të vërtetë të funksionojë mos na prishet brenda muajit. Ahmeti beson që me fillimin e vitit të ri akademik do të mund ta bëjnë zhvendosjen e kësaj biblioteke. Në vazhdim ndjekim lajmet ndërkombëtare të përfshira në blok. Qindra emigrant kanë vazhduar udhëtimin e tyre nga Austria për në Gjermani pas vendimit të Hungarisë për t'i hapur kufin të premten. Disa trena kanë arritur në Munich të dielën, ndërsa shumë emigrant prej aty kanë vazhduar drejt qyteteve të tjera gjermane. Trenat po dërgojnë edhe qindra refugjat të tjerë në Vienë nga kufiri i Austrisë me Hungarinë. Është raportuar po ashtu se të paktën 50 vetura private kanë shkuar nga Austria në Hungari për të marë emigrant. Gjatë javës janë parë skena kaotike në Budapest, pasi autoritetet hungareze i kanë penguar emigrantët që të udhtojnë. Autoritetet gjermane kanë thënë se presin të vinë 800.000 emigrant këtë vitë. Më shumë se 350.000 njerëz nga lindja e mesme, Azia dhe Afrika kanë kaluar kufijt e Bashkimit Evropian deri më tani këtë vit. 6 persona kanë humbur jetën pasi një vetur ka dalë nga rruga gjatë një gare automobilizmi në veri perëndim të Spanjës. Në mesin e viktimave të incidentit tragjik ishte edhe një grua shtatzën. Policia ka thënë se 16 persona janë lënduar, disa prej të cilëve tani ndodhen në gjendje kritike pas incidentit në garën e La Korunjës. Si pas policisë, vetura që ka dalë nga rruga ishte duke vozitur tejet shpejt. Incidenti ka ndodhur rreth orës 20 së shtunës, afër qytetit të Karralit në provincën e Galicisë. Si pas medjave lokale, shoferët nuk kanë qenë në mesin e të lënduarve. Gara automobilistike është pezulluar pas incidentit. Më shumë se 120 persona kanë marrë pjesë në të, ka raportuar El País. Autoritetet në rajonin e Galicisë tashmë janë duke zhvilluar hetime rreth incidentit. Një këshilli emëruar nga qeverisësit ushtarak të Tajlandës ka hedhur poshtë një kushtetu të re kontroverse të hartuar pas puçit të vitit të kaluar. Një komision i ri tani pritet të emërohet për hartimin e një projekti të ri, duke shtyr edhe më tej zgjedhjet në vend. Projekt kushtetuta ishte kritikuar gjerësisht e sidomos një klauzole saj, e cila i mundëson të një paneli 23 antarësh të mernin pushtetin në vend gjatë një krize kombëtare. Ushtria e ka rrëzuar qeverinë e zgjedhur të vendit pas disa muajsh të trazirave politike. Këshilli kombëtar për reforma ka rrëzuar kushtetutën me 135 vota kundër, 105 pro dhe 7 abstenime. Komisioni i ri do të ketë 180 ditë për të hartuar një kushtetutë të re, e cila më pas do të vijet në referendum barkombëtar. Kemi arritur në fund të këtij edicioni informativ. Për më shumë informacione vizitojeni webpaqen gazetatribuna.com. Ju faleminderit për vëmendjen. Bashkë miropafshim.